nisma për amnistin fiskale në fakt është dëgjuar edhe në vitet e tjera. Ka qenë një tentativ rreth viteve 2008-2009 që ka tentuar të bëjë edhe qeveria Berisha, por që nuk arriti dot që të siguronte 84 votat për ta kthyer nismën në amnisti të plot penale. Nisma pa ashtu është prezentuar edhe në vitin 2020, në janar 2020 nga Kryeministri Edi Rama, ka shkuar edhe një drejtligj për votim, madje arriti dhe seancën plenare, por pas konstatimeve që patëm për këtë nisëm institucionet e Bashkimit Evropian dhe ato të njësisë parandalimit dhe pastrimit parave të Manival, pra është pjesë e Këshillit të Evropës, u tërhoq dhe pas këshillimit kombëtar, ku u shtrua pyetja që a duhen legalizuar para për emigrantët, nisma tani është padhur sërish për konsultim publik nga sa kam parë nga dy variantet e të dy projektligjeve, nuk është se kanë një ndryshim thelpsor, përveç se tek shkalla tatimore që mban për të ardhurat që do të legalizohen, edhe tek pjesa se si do të futen në parat fizike, apo si do të bëhet transporti i sendeve me vlerë në pikën doganore. Këto ishin dy ndryshimet e vetme. A mund të sqarojmë se ndoshta kjo dhe ka kuriozitet. Si do bëhet transferimi? Tani ku i mbajnë emigrantët parat? Këtë në fakt kanë hapur një grop në mur atje dhe do i sjellin fizikisht. Që në fakt sinqeriteti se do të legalizohen parat e emigrantëve, unë nuk mund të arrit dot ta besoj as tani, as më parë, as në vitin 2008-2009 kur ishte prezantuar nisma për amnistinë fiskale, po që më pas përfundoi me faljen e disa gjobave dhe periudhave tatimore për bizneset dhe do arritë të realizohet edhe këtë herë. Unë e dyshoj këtë sepse nëse një emigrant ka një çantë me para me të vërtetë në shtëpi, atëherë ai nuk ka se si ta sjell fizikisht në Shqipëri, sepse nëse do të sillet me transfert bankare, bankat atje nuk e lejojnë. Atëherë bankat do t'i kërkojnë patjetër burimin e të ardhurave sepse zbatohet legjislacioni i vendeve të Bashkimit Evropian, njësoj si që zbatohet edhe në Shqipëri ku për shuma sot në Shqipëri mbi 10.000 euro, banka të kërkon burimin e parave dhe në rastin se ti je i dyshimt, pra ke siguruar të ardhurat të dyshimta, të raporton te struktura inteligjente që është drejtoria parandalimit dhe pastrimit të parave. Për të sjell fizikisht? Por të sjell fizikisht, po ashtu duhet të kaloj një pikë kufitare në vendin e Bashkimit Evropian, ku apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo në Kanada, kudo që jetojnë shqiptarë dhe që kanë siguruar pasuri dhe duhet po ashtu që ta provoj këtë. Pra, bëhet pak e rrezikshme edhe mënyra se si ai do të sjell transportin e sendeve me vlerë apo të parave në Shqipëri, kështu që unë mendoj që më shumë pjesa që përfitojnë nga kjo janë ata që sot i kanë sjell parat në Shqipëri, janë një pjesë e mirë e bizneseve që janë futur në sektor si ndërtimi apo sektor të tjerë, për të cilët ne të gjithë na lind dyshimi ku gjetën të gjitha këto para, dhe ato do të jenë të parat që do të përfitojnë. Që ta them qartë edhe shkoqur, amnistia në fakt, amnistia, kjo është ajo se si unë e shoh dhe e kuptoj. Juve do të keni patjetër mendimin tuaj, po tani për ta sqaruar, amnistia nuk do të thotë që ti ke para të pastër dhe të ndershme. Edhe ai që ka punuar emigrant dhe nuk ka deklaruar, dhe dikush që ka punuar emigrant dhe ka deklaruar dhe ka paguar taksa, ai është më i ndershëm se një person që nuk ka paguar taksa. Kështu që të harrojmë që të flasim që është diçka që ne po e bëjmë për sepse ndjen keqardhje për një kategori të caktuar. Dikush që ka punuar për të mbijetuar, nuk besoj se është një rast i dyshim për të raportuar, sepse ka fituar 2.000 euro, apo se ka fituar 3.000 euro për të fituar bukë në gojës. Kështu që ti lem këto, qështja dhe diskutimi që duhet të shtrohet, është e përfitimet ekonomike. A përfitim ne nga parat e zeza, nga burime jo formale apo jo, dhe nëse ato duhen pasruar. Përgjigjen për këto e kanë dhënë shumë organizma ndërkombëtar, dhe pjesa tjetër e re që kanë parë te ky ligj, që është që kapitali të ngelet në Shqipëri, është që vendos atë penalitetin 30% nëse nuk i le për 5 vjet në Shqipëri. Kjo është ndryshimi nga nisma e 2020-s e projekt ligjit të amnistisë fiskale.